Și ce ane, dere sa akt akuza, prokuroria është, si me thonë, zëti akt akuzës. Në çdo kohë, mund me largu të akuzurin nga akt akuza. Me ndërprej akuzën. Dhe mundet me shtu pikat akt akuzës. Si pas pligjit, normalisht e në të regulore, atje që e pligjit, afate, si afate, po, po nuk është, praktikën gjysore nuk është pas zakon. Riformulimi akt akuzës, rizgjerimi akt akuzës, veç që normalisht ka regla që duhet të respektu, në besoj që ato jenë respektu. Se dim atë tjetje që kanë duhet, po besoj në kodnit të atyre reglave, po si praktik, nuk është pas zakon. A keni kontakt me ata që në hapë? Jo, jo, përveç që familjar kanë presidën për shëndetjet, edhe... Për shkak se është edhe Jakub Plastić, me jo, cilin keni qenë shumë jo, afër të porën. Pa dyshim... Viteve të fundit. Po, po kontakt me familjarët e presidën për shëndetjet, ne dërgojmë për shëndetjet, po të vërna dhe presidën më zhvillimit që këto që pëndodhën, kur do një sanca gjysore, kajta e që ka pëndodhë proces. Tani, procesi është krejt profesional, shumë profesional. O është në domën e gjyqit, dhe klientët dhe në bëjtja e kanë temën kryesore të shatërës boshën, me ta bëllavaqua, më besoj që bëllavaqua të atje, më bërë një bëjtje profesionalit, dhe më bëllavaqua dhe me shkeljet, edhe me dukrit e pasakante. Po, këtu e na kemë pak një problem të kemë, nuk kemi shumë një ri dhe përvojnë në edukatën të një juridike, dhe nga një gjërat në dokën shumë pleta, ose më mirë me thanë, shpesh japëm analizat pa vendë, varsisht në qëfa konteksti, për faktin që kjo shoqëri në ndikur avokatën e ka kuptuar dënimi ka me arë, për zvoglëma dënimin, kemi jetuar një sistem ku avokatë ka pasër lë pasiv, një sistem ku hetësia i ka kry punë dhe gjykata është, ose gjykimi është majtër formalisht, ta shimi, një sistem ku duhet jemi, si me thamë, duhet dhe gada të edukomi në mbrojtjen të drejtave tona, në mbrojtjen e ligjit, kërkojmë në mbrojtjet ligjit, në respektim në ligjit, ne duhet gjithë të vëzhgojmë punën e prokurorëve dhe gjyqtarëve, sa ta po e përmbajnë standardeve të drejtësisë, e jo me po individin, po standardin. Përshkak se, pra, po bën, në fakt, dy vite do të bën me 5 në torë kur janë arrestu, pra, tash është një vjetë e gjysëm që janë... E kemi përlejmur me lejo këta, kemi thonë. Fa, ka ndodhë në rastin e juj, që nuk ju ka liju fare, pra, Zërë Zaradina ju kështë liju, pra, mbrojtja në liri, juve ju ishte refuzu, në fakt, ju si shi liju. Kemi përlejmëruar kolegët se qka ka me ndodhë, që fa barri janë dy dhanë Kosovës, edhe sa ka me zgjatë. Edhe, Shqeqeni ka marrë këtë një moment ku ka mushtu zërat, sepse kena me po shumë gjëra që... A di shka për të më thanë, ku një prokurori nuk në bikqyret, edhe nuk jep logari, jo logari në kuptimin politik, për logari juridike, një opinion publik, si do këtë arda atje nuk i ka vëzhgimin e mjaftushëm, nuk i ka reflektorit, për plasë më dërkomtarë. Më pa po zbatuhen standardet e drejtës në komptare, se si po blersohet. Ka marrë duke shtuar zërat e për të parë që diçkati nuk ka qenë regull në vazhdimësi. Mi po jetë bënë. Këta jemi mënduar me paralemru në ime ku. Bartë madhe jemi t'i dha vendit. Bartë madhe. Ne kemi reduktuar në individ. Ne kemi fërkua durët se cili për shkën. Ne, në edukimin tonë primitiv që e kemi në aspekt një juridik, e kemi kufizuar në fatën individit, isha Allah filani, isha Allah jo filani, dhe nuk i kemi nduar asë njëherë cëllë dhe tjetë kosë të nesër për vendin tonë. Ku është raporti Dik Martit? Ku është raporti Dik Martit? Pra nuk diskutohet të fara, e pjesë, së mos pjesë e... A do të mund të kryon të një opinion publik Kosovë një gjëpatë? A do të mund të kryon të një opinion publik pozitiv kjo gjykatë si kur mbështisht raporti Dik Martit për të miratuar në Parlament Kosovës? Asnjëherë. U përdor raporti Dik Martit, një akuzat mërshme që në rëndënte hisi hipotek mi kokat tona të shtetit të ri, u bo Kosova had headlines tem qëndrore në mediat e huja të trafikimit të organeve,
filloi me u re mbi lirinë e pavarësinë tonë dhe u diturua Kosovë marrë këto kujarë sot. Ku është ai raport mbi Bosnë si të shkriur e gjykat? Njo. A ka do dikush me kërku falje këti popullit që kanë vënë lehtëtitje? Me thonë, po, ose me thonë, jo, s'ka, s'pa s'ka pas raport. Ka qenë gabim. Dhe dyta, e që duhet me ponë vazhdimësi, jo tash, duhet ta shohim në vazhdimësi. Apo lejthitmi në emën të asaj që nuk po ndiqet individi, nuk po ndiqet lufta shqiptare dhe UÇK apo individi. E kujtohet? Po. Tema kryesore të ka qenë jo, na s'kem punë me UÇK, po individi. Për vepra individuale, si se duhet përgjigje për vepra individuale. A është duke ndodhë që ajo? Si po duket, juve. Jo, këtë akuza nuk e thetë ata. Por po ndiqet. Ato është akum publik, jo, nuk thetë akta akuza, sepse nuk kemi, të pak të akta akuza, nuk kemi parë që këta individualisht janë autor të ndonjë veprimi individual, dhe me tani. Edhe kjo, po kjo kua ka me tregu. Apo lejthit me edhe në këtë drejtim, dhe me tani. Ku na qënë kja tretë? A tretë është, a ka në tendes me përmbys realitetin tonë historik? E treta qënë të kjo. Nëse nuk ka duke prej kërë individi, po është duke prej të diçka ma që si kash, a ka rëzik me u përmbys realiteti jonë historik, i kalura historike. A ka rëzik. A ka tendenca me kriju një racion të rrashëm të asaj që ka ndodhe në vendin tonë. E katër ta që është shumë rëndësishme. E që kemi thonë në parlament. Kjo gjykatë, a është selektive dhe një etnike? Është. Kjo tashmë pra, s'ka fare dyshim. E, s'ka dyshim, por ku jemi ne, po flasim për njërën publik, si për njërën publik. A, sa kërkohet, a ka mundësi, unë ndina kesh nga herë, si pjestari këti kombi, si qytetari këti kombi, ndina kesh, si nuk ka mundësi të paktën atë entuziazëm, atë entuziazmë që këmë patë të disa njerës, që është përfaqen në ndjekje të individve të UÇK-s, atë këmgullje, vendosmërije, dëshirë, si të pak të nuk është faqen edhe ndjekje ndaj zvëllimit të vërtetën të në qindra masakrë që kanë ndodhë në Kosovë, nga ushtëri dhe policia.